Suedia u bë zyrtari shtëntari 32 i aleancës NATO Stenden, pasi kryeministri suedez Ulf Kristensson dhe ministri i jashtëm Tobias Billström u thuan në Washington për të finalizuar marrëveshjen. Pranimi suedis në aleancë përkon me stërvitjet e nisura në Poloni dhe disa vende të tjera, stërvitja më e madhe e NATO-s që nga lufta e ftohtë, e njohur ndryshe si mbrojtësi vendosur 2024. Swedes have a phenomenal armed forces. Kapacitetet dhe forcave të armatosura të Suedis janë shumë të mira. Ata kanë qenë partner të Shteteve të Bashkuara dhe të Aleancës për vite me radhë, edhe duke mos qenë antar i NATO-s. Po ashtu, industria e tyre mbrojtjes do të forcojë edhe më tej Shteteve të Bashkuara dhe NATO-n. Me Suedin antare, NATO ja ka pranit të konsiderueshme në detin Baltik, një nga rrugut kryesore të Rusis për tregtinë e naftës dhe baza një prej flotave të saj. Në veri të Polonis, pran kufirit me rajonin rus të Kaliningradit, trupa nga vendet të ndryshme po manovrojnë për gjatë lumit Vistula dhe po kryen detyrat që ju janë caktuar. Këto stërvitje ushtarake synojnë të testojnë aftësinë e vendeve të ndryshme të NATO-s për të bashkëpunuar në kushte reale në fushën e betejës. Pas agresionit në Ukrainë, NATO e ka identifikuar Rusinë si kërcënim të drejtpërdrejtë për sigurinë në Evropë. Gjenerali gjerman Gunnar Brunger thotë se mesazhi stërvitjeve është i qartë: NATO-ja është e gatshme të mbrojë çdo antar të aleancës. NATO prepares for two threats. It's Russia. NATO përgatitet për dy kërcënime. Kërcënimi i parë është Rusia dhe kërcënime terroriste. Ajo që po shihni këtu është qartësisht stërvitje për t'u kundërvënë një kërcënimi të mundshëm rus. Ne marrim atë shumë seriozisht. Më duhet të theksoj se ne jemi një organizatë mbrojtëse. Ne po përgatitemi për mbrojtjen e aleancës. The defense of the alliance. NATO ja thot se stërvitja ushtarake përfshin operacione toksore, ajrore, detare dhe kibernetike për të rritur bashkëpunimin civil ushtarak. This is Exercise Dragon. Ne sa po mbaruam ushtrimin Dragon, është një nga 14 ushtrime që zhvillohen në këtë stërvitje. Në thelb, është një trajnimi i çdo aftësie që kemi dhe janë shumë vende që vinë e punojnë së bashku. Përgatitjet për stërvitjen më të madhe të NATO-s që nga lufta e ftohtë filluan 3 vjet më parë, si përgjigje ndaj sjelljes agresive të Rusisë në rajon. Sjellja e Rusisë gjatë viteve të fundit me agresionin ndaj Ukrainës parashet një sfidë të jashtëzakonshme për sigurinë e aleatëve evropian. Ne duhet të tregojmë me besueshmëri dhe gatishmëri çdo ditë se jemi gati të mbrojmë tokën tonë. Dhe kështu, kjo është ajo që ne bëjmë çdo ditë, duke punuar në det të hapur, në Arktik dhe në Atlantik, për të treguar gatishmërinë tonë dhe për të penguar të gjithë kundërshtarët e mundshëm. Stërvitja mbrojtësi vendosur 2024 filloi në muajin janar dhe do të vazhdojë në vende të ndryshme në të gjithë Evropën dhe Atlantikun e Veriut deri në maj. Suedia, e cila fillimisht u bashkua stërvitjes si pa luftuar, tani do ta përfundojë atë si një antar e NATO-s.